من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العظيم. Mirëmbrëma miqtë të dashur, selam aleikum, mirë se keni ardhur në këtë emision të sotëm. Jemi në historitë e profetëve në Kur'an, si në të gjitha netë të Ramazanit dhe në këtë net me teologun Elvis Naçi dhe me Abdusamed Kurën. E nisëm me këtë ajet kuranor sepse është një thënie që thuhet në këtë ajet është rrëfyer apo jo gjenderuar historia më e bukur e Kuranit. Historia me më shumë intriga, me më shumë vështirësi që nisin nga njerëzit më të dashur, por që ka një përfundim shumë të bukur. Cila është kjo histori, profet? Është historia pejgamberit Jusuf a.s. Ju thatë që është historia më e bukur e Kuranit, por kur ke thënë historia më e bukur e Kuranit, në nënkuptojnë që është historia më e bukur që ka pasur në njërë në ruzullin toksor. Historia e pejgamberit Jusuf të regohet që Zoti pas të siel për para historit ndryshme të Musait a.s. të pejgamberit tjetër Nuhut, të Ibrahimit që ne kemi biseduar, dhe në i rast i thënë shokët e vetë. O i dërgumi Zotit, se historit ka një dveçanë që e qetësojnë zemrën. Edhe i thojnë, o i dërgumi Zotit, si kur kishim prap histori. Edhe vjen Gjebrail Emini dhe thot, jo që do të keni histori, po ajeti Kuranit është, sot do t'ju rëfejmë juve më të bukurin rëfim. Pra jo që erdi histori, po erdi historia më e bukur që ka ndonë në jërë në ruzullin toksorën si përfaqen e tokës. Flitet në të për intriga, të cilat fillojnë që nga momenti i parë, po flasin për Jusufin a.s., i cili pa një ëndër. Cila qenë pak si nisi, si zbriti kjo ëndër, edhe pastaj kemi dhe disa gjëra tjera që ne do t'i shpjegojmë vazhdim, por mos i zbulojmë të gjitha që në fillim të misionit. Vërtet është, historia e Jusufit a.s. është i ka të gjitha brenda, pra gjitha mësimet e jetës. Dhe ajo shikohet nga të gjitha këndet dhe ne hap mas hapi do mundohemi të jemi tek pjesa esenciale, sepse me komentu surën Jusuf me detaj, ne nuk e mbarojmë për këtë Ramazan, po do të jemi ke pjesët kryesore që edhe mund të përfitojmë prej tyre. Si një skenar hollywoodian duket po shikon, por që ja ka kaluar në mënyrë shumë të mrekullueshme. Unë gjithmonë kam thënë që kur të bëhet film Jusufi, po film po flas, jo ca filma të çuditshëm që bëjnë me nivel dobët, po flas kaluar Hollywoodit, kur të vi koha, dhe kjo do vi një kohë që historitë e pejgamberve do të prezentohen më fuqishëm, më pastër, më rregull, siç janë ato. Historia e Jusufit a.s. ka për të mahnit botën për një kohë të gjatë. Sepse biles të regohet që kur Zoti tha po të rëfejmë ty o Muhammed më të bukurin rëfim, kur u shpjegu sure Jusuf, hebrejnë që ishin në Medine, pra Izraelitët, që atyre i kështë zbrit të urati dhe e njihnin historinë Jusufit, kur e kanë parë se si Zoti e kishte zbritur atë në Kur'an dhe e krahasonin me Biblën, ato aty e kuptuan dhe thanë ky është pejgamber. Sepse është zbërthyer dhe është sqaruar dhe është koncize dhe është me shumë pasuri në aspektin gjuhësor, në aspektin e rimës. Është i mrekulli e jashtëzakonshme kjo histori e bukur ose kjo historia më e bukur që ka zbritur i Madhi Zot dhe ka ndodhur në jetë. Jusufi ishte i vogël. Babaja kishte me merak Jakupi. Jakupi është djali i Ishakut, Ishaku është djali i Ibrahimit. Imagjinoje nga pejgamberi Ibrahim, djali i Ishakut profet, djali tjetër i Ishakut Jakupi profet, djali i Jakupit Jusufi pejgamber, për këto po flasim. Dhe ishte i vogël, mendohet 10 deri në 12 vjeç. Dhe ishte duke fjetur dhe Zoti i dha i ëndër si me qeni i madh. Pse? Ai pa 11 planete apo 11 yje. Diellin edhe hënën që zbritën nga qielli, u paraqitën dhe u rreshtuan përpara Jusufit, dielli para edhe hëna, pastaj 11 yjet ose 11 planetet mbrapa.
dhe ran dhe i bëshin seshde. Seshde si që i bëjmë ne të madhit, Zoti i qofshim ati fal, edhe kur zgjua Jusufi, shkoj dhe ja të regoj këtë ëndër babajt vet Jakubit a.s. Pësoj, duhet a kesh edhe të këpytjet që... Jo, në momenti është, jo, ëndrës është, nuk është specifik në fakte vetëm e profetit Jusuf, po besoj që edhe profeti on, se duhet a litë pak me profetit Muhammed, ne të gjithë profetet do t'i rëfejmë me antë profetit Muhammed, sepse në përmjet ati ka nardur të ne, në përmjet frymëzimit që Zoti i ka dhënë këti profeti, ka nardur këtë historitë e ne. Edhe, përbirës historitë e pejgamberve, ja forcuan dhe besimin dhe imanin dhe zemrën më shumë pejgamberit tonë. Pejgamberit nuk mund ndahen, kanë qenë një karvan i madh devotshmërie, dhe than Mekka, si pse nuk i zbret ky Kur'an për një herë, profetit Muhammed, sa që të ta fuqizojmë zemrën tënde me perlat që ndodhen këtë Kur'an. Prandaj ja i zbriti për 23 vjet, dhe 23 vjet ishte një karikus i besimit në mënyrë të jashtëzakonshme për pejgamberin dhe për ato që ishin jetonin atko, dhe vazhdo të jetë akoma për ne edhe për çdo musliman. Vazhdon fakt historia e ëndrave që nga pejgamberi Ibrahim me dashin, pastaj vazhdojmë te pejgamberi Jusuf, edhe profeti jon ka pas ëndrat e veta. Para se të futemi te specifika e kësaj ëndre të parë, do doja të dija diçka, Hoxhë nderuar. Po. I komentonte ëndrat fjalë për fjalë Jusufi, i kuptonte në kuptim të thellë, saqë ata që e dëgjonin nuk arrinin dot si. Jo që i komentonte, po nuk kishte detaj të asaj që jepte sinjale ëndrave, se Jusufi alayhis salam ja komentonte edhe gjëra që nuk të shkojshin mend ose që nuk ishin brenda asaj, po që e sinjalizojshin atë, siç do e tregojmë ne pak më vonë. Dhe vetë pejgamberi alayhis salam i ka pas komentu, po jo si Jusufi alayhis salam. Tregohet i herë entel me profetin tonë që pa i ëndër, mund të themi ëndër e frikshme ose ëndër e cila tregonte jo gjë të mirë. Sikur u bë një kurban, edhe sikur mburoja ju sy, dhe sikur u plagos. Dhe ja tha shokëve. Ebu Bekri tha, ato komentoju në i dërgumi Zotit. Tha, komentoje, se i teston, dhe shokët sa afsi kishin, së është dhe dhënë ti koment i ëndrave. Tha, unë mendoj që lufta që kemi për pare do t'a humbim, disa nga shokët tonë më të shtrejnë do vdesin, edhe një nga familja jote do vdesi bashkë me to. Qa i tha, për Zotin o Ebu Bekër, e ke komentu si që ma komentoj vetë Gjebrejl Emini. Pra, nga sahabët, vetë Ebu Bekri komenton të ëndrat mirë dhe qartë. Për shumë, lirë të regohet që a i sheja i tha, kam parë tha si kur tre hëna të plota, erdhen nga qeli dhe ranë në prerin tim. Ku i sheja i tha, isha në shpinë time, aty ku jeton të a i sheja. Tham qofë se ëndra është e vërtet, tre njërës të mdhej, do varosin në dhomën ku ti ke parë që zbritën hënat. Pa ishte erët shumë, pasaja shumë dodi, pejgamberi vdiq aty dhe pejgamberet ku kanë dhënë shpirt aty duhet të varoshin. Ebu Bekri aty u varos dhe Omeri aty u varosën dhe tre hënat ishin këto tre njerëz të mëdhej. Në fakt, te ëndra Jusufit ka një specifik pak më të veçantë, se shofim një ëndër që e shef në fillim të jetës ti, dhe të shofim të përmbyllur në fund të jetës ti, pra do t'i rikthehemi në fund të këtij cikli të profetit Jusuf. E vërtet është. Do doja pak më shumë specifika rreth kësaj ëndre ndodhit që ndodhen në ëndër dhe që do lidhen pastaj, por më shumë me sjelljen e Jakubit. Pra, Hoxh, duke nisur nga ëndra dhe duke nisur nga specifika që ëndra ka, është e vërteta pastaj që ne do ta zbulojmë që dhe Kurani e zbulon gradualisht. A ka qenë gabim ndoshta nga profeti Jakub të ndarit e një fëmijë që donte më shumë? Apo ai specifikonte këtë fëmijë për sjelljen e tij dhe për moralin e lartë që ky fëmijë kishte? Nuk ka diskutim që Jakubi i kishte të gjithë fëmijët njësoj në pamjet jashtme. Në pamjen e brendshme zemra rreh më shumë për atë që e ndan i madhi Zot. Dhe Jakubi nuk e shfaqte, vetëm se kishte parë që vëllezrit ndaj Jusufit ishin shumë xheloz, e kishin smir, edhe doishin t'i bëshin atij dëm. Ku ja shpjegon babait vet Jakubit që uni pash diellin dhe hënën dhe 11 planete duke më bërë sesh dhe qëfar i tha gjoja parë. Tha, biri im, mos ja trego këtë ndër vlezërve tuaj. Dhe imagino një vla i vogël, se Jusufi si kupton të intrigat në këtë moshi, kurse Jakubi ishte shumë i hidhrum që fëmijët nuk i këshin dalë me nivelin që kërkonte. Jakubi donte të vinte profet nga fëmijët, si që ndodhi me Jusufin, dhe 10 fëmijët që a i kishte nuk ishin në nivelin, apo në nëndë për tyre se është edhe Benjamini, nuk ishin entel në nivelin që a i kërkonte. Dhe
Jusufi i thot me naivitet, po si o baba, thot, mos ja tregoj vlezrët mi, ato jam vlezrët e mi, in në shejtani, li linsani, adun, mubin. Tha, mos unë zito birë, sepse shejtani është armik i hapët i njëriut. Pra ti ka cytë vlezrët e tuj, dhe ato, ti do t'ja tregosh, ato do të thojnë që do bëhet i madhe dhe yje, tani kam fillu t'i bëjnë seshde, dhe kjo do krijon të problematikë sociale brenda familjes. Në fakt, është një problematikë sociale që ne e shikojmë që nga profetët edhe deri në kohët moderne. Pra, konflikti, ose le themi ajo intriga brenda familjes. Në njerëzit më të afërt. Të njëjtën gjë pasi do shikojmë edhe te profeti sa selam, ku njerëzit e tij më të afërt, xhaxhajti, në njerëzit e rrethit të tij farefisnor do ta luftonin atë gjatë gjithë thirrjes tij profetike deri në fund. Është e vërtetë. Dhe Zoti na ruaj në gjithë që jemi këtu, edhe ato që na shikojnë i begatoft i madh i Zot, jetojmë me njerëz të afërt, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Kurani është aktual. Ne herë pas herë dëgjojmë lajme vllai e vrau vllain. Për një pjesë tokë, ose për një hakmarrje, ose për një problematik. Dhe shohim shumë probleme brenda familjes, shohim shumë divorce, se pjesë e kësaj është edhe kjo. Shohim shumë divorce, po shkosh në gjykat, ndahen shumë. Ndahen sepse hyn shejtani mallkum, ne nuk e edukojmë veten, nuk e kultivojmë veten me veprat mira dhe ftohet zemra, pastaj ti nuk je më për veten, jo ti jesh për bashorten apo ti jesh për vllajin apo ti jesh për motrën. Dhe në këtë sinjal na jep sure Yusuf që kini kujdes se shejtani mallkum dhe e keqja që ka njeriu në shpirt mund të bëjë që mos shkosh mirë dhe me familjarët e tuaj. Madje kur mendojmë që ata ishin profet ose bi profetësh, dhe çfarë gjendje besimi kanë qenë ata, në çfarë gati kanë qenë ata te Zoti dhe ku jemi ne ditës e sotme. Kjo është më e çuditshme, ata ishin bi të profetit të madh Jakupit dhe prap tregon që njeriu duhet të punojë me veten e vet. Ne në fakt kemi historitë profetike si historitë që na vlen për eksperiencat tona sotme. Mua në fakt herë që mendoj për rëndrin e Yusufit, edhe pikërisht objektet astronomike, po kujtohet për sërik, i kthehem pak Ibrahimit, cili ju dha një shikimi qarë deri në yje thellë, ti shifte, ti njihte ato kur ishte duke kërkuar, le të themi, referimin te Zoti i botrave. Pra, vazhdojnë elementet që ndjekin gjithë profetët njëri pas tjetrit. Është një rrëfim kolan i tërë që po ta shikosh me i njëjti Zot është edhe të njëjtit pejgamber. Po, nëse do vazhdojmë prapë me ëndrrun, do rri deri nesër. Sepse vetëm me komentuar ëndrrat është ose me i kuptuar ato, nuk është profesioni çdo kujt. Nuk është e shumë e vështirë, duhet ta njohësh mirë Kur'anin dhe duhet ta dish për shembull. Edhe mua më ka ndodhë që është e thjesht kjo, në qofë se dikush e shikon vetën duke thirë ezanin, automatikisht është që ja ka bërë Zoti rrisë me shku në haqë. Pak të në dy raste i kam pas personale. Kanë ardhë në xhami dhe më kanë thonë që e kemi parë vetën të thirë ezanin. Edhe unë i kam thonë komentohet duke shkuar në haqë. Dhe ashtu ka ndodhë direkt në haqin që ka qenë në basa asaj, kanë shkuar dhe kjo lidhet ma jetin që thotë përmendet fjala ezan aty. Dhe duke u përmend për haxhin, edhe thirrja e ezanit lidhet me atë. Por nuk është kaq e thjeshtë. Ishte i dietar që Ibn Sirini ka qenë fenomen i komentimit të ëndrave. Dhe ishte duke qëndruar dhe vinë dy njerëz, e ishin nxënësit e vet aty njëri pas tjetrit, me që do ndrim pak e ëndrat, po me surën Yusuf do mbarojmë mas Ramazanit, po ndalum për çdo ajet kështu. Dhe hyni parë thotë kam parë veten duke thirrë ezanin. E pa kështu, se duhet të shofësh njeriu, nuk komentohet ëndra për çdo kënd e njëjta ëndër njësoj. E pa kështu dhe i tha, do ta bëj Zoti rriz, do shkosh në haxh. Edhe ju gëzuat dhe iku. Erdi tjetri. Pa i tjetri s'ta mbushte me në për haxh. Edhe i tha, po ti ça ëndrë ke parë? Se shkosh që njerëzit e pytnin, tha, kam parë veten duke thirrë ezanin. Tha, afrohu pak, se s'do të tani ngjojshin tjerët. U afrua, i tha, atë që e ke vjedh, ktheja atë Zotit. Ai u dritë. Edhe hiku. Po një nxënës e dëgjoi se s'desh ta dëgjoshin këtë dytën se nuk do të ta fusin siklet, po tha ktheja atë që i ke vjedh filanit. Tani si shpjegohet? Po e njëjta ëndër, duke thirrë ezan sepse fjala e ezan po në surën Yusuf thotë wa edhe në muadhinun e yuhal iru innahum lasariqun. Tha thret një thirrës, prap përdoret fjala e ezan dhe i thotë o ju njerëz të dalje që e ka vjedhur këtë gjë. Po ky nga pamja që e pa Ibn Sirini e kuptoi që ky s'është për haç, ky është e sapë tjetër. Kështu që është i lënd që nuk mund të komentojë çdo kush. Po ka disa ëndra fikse dhe kjo e Yusufit që të shohësh diellin dhe hënën dhe 11 planete normal që tregon një të ardhme tani fenomenet e qiellit kanë rënë seshë tregoj që grada jote do shkojë shumë lart. Kemi ardhur te momenti i klipit, dhe na duhet ta sertojmë. Okay. Jemi në një familje në rrethinat e Tiranës ku problematika ne do t'i ndjekim flet klipin më shumë se ne. Shohëm Ferit dhe Hoqa. Jam gjyshja fmive, nosja në aptiq, dija paslingjes, e për të në poza,
e mori jetën, e lahmit jetina. Vetëm 30 vjeç, edhe Zoti katër rila, si po? E mbili jetën shumë shpet. I vogli, i ki, e përmen Zoti mami, sa që mami ka një kaptejt, ajo ka i për qio, edhe po ju shikon. Të një dëtiro djali në mërë këto, unë të kujtesën për fëmi, 7 vetë një njëri si batot. Në oferi dhe si e? Si, ti. Falemderit. Tani është përgjësia jotë, ja. Të arrisësh. Shumë, i lutëm Zotit të falen i qikë shne për të fëmijë. Amin. Në oferi dhe mosha jotë do shërbim. Ti si Adel ti bësh shërbim, 4 fëmijëve, 2 vegjë dhe një fosh, një të sa po lindu. Zotit isha dhe me me përës për të jetima. Qatë bërë. Nëse 30 vjeç, ishte mund moshtër i njësë, ku i thoa, ishte në lejë 4 kalamaj. Tani jetimi është ndorë të Zotit në Feride, ti e din këtë gjë shumë mirë. Jemi bështetë, ajë, po. Dhe një historinë në islamë dhjetë që jetim ka qenë dhe profeti jonë i dashur, Muhammedi a.s. Kështu që ti musë mërzitë se Zotit ka përdënë forcë dhe shpresë. Dhe Fondacioni Firdeus do të bëjë një dhuratë vogël. Faleminderit. Që ose mund është të lecosh. Faleminderit. Pension mujor nga Fondacioni Firdeus. Po. Është mbështetja jonë për ty, po që ta dish që nuk mbaron me kaj, sepse do t'jemi afër për çdo nevojë që do t'kesh ti. Je një shembull shumë i mirë dhe shumë i bukur, një gjyshe, një nënë. Ti pa tjetër përveç dashurisë dhe prallave të gjyshes, do t'japësh edhe dashurinë e nënës për gdhelljet, po edhe këshillat, edhe qortimet. Ajo gatmon shumë, po do i vaja. Vetëm një gjë ta dish që shpërblimi tek Zoti për ty do jetë shumë fisht. Për te i dhe moshës dhe sakrificës madhe që ti po bënë. A e dine dhe unë në lutëm fëmijëve, të bënë që në të mi, më të bëmë në në keqe. E kom qëfë ti e me mirë në më. Shpirë ti. Shumë të vëmë. Po si kur bashkë me fëmijët ne dalim jashtë, bashkë me ty, që ti gëzojmë pak në këtë Ramazan të begatë, sepse Ramazan i vjen i begatëshëm dhe i gëzushëm për gjithë. Sidomos për këto fëmijë kaq të bukur. A dalim pak jashtë shpirt dhe të shohim çka kemi përgatitur ne me vajzat e fondacionit, një dhuratë të bukur për të tre ju. Zotë ju mbajtë me shëndet. Shumë falemderit, trapsh. U dritë, u shpirtë. U shpirtë, u shpirtë bukurë. U zemra të voqë këla. Pacim. Ju kemi shumë gjanë.
Në fakt është një duar logitje shumë e ngrohtë që vjen për këtë nën agjëruese, për këtë gjyshe kaq heroin, që po rrit 4 fëmijë e tim të kësaj moshe kaq të vogël, edhe është vërtet shumë impresionuese dhe emocionuese. Por ne duhet t'i rikthemi përsëri ciklit ton, Jusufi, dhe jemi pikërisht te momenti që vazhdon ajeti kuranor, A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Pra, të kalojmë tani ëndrrën, edhe Zoti ia shpërbleft edhe Fatmës edhe vajzave, sepse sytë e tyre me lot tregojnë që e bëjnë me shpirt edhe me shumë dashuri, ndihmën ndaj atyre që janë nevojë. Dhe ajeti që lexoi Abduj është me të vërtetë në Jusufin edhe vlezre ti ka argument. Një këshil do t'a jap me zemër edhe me shpirt, sepse është katastrofë më qofë se ne do t'a veprojmë, sa herë të kryohet ndo një element urejtje, cmire, zilije, duhet pa tjetër mos t'i lem rrug. Sepse e ntela, Abdu, po ja hape zemrën. Ajo urejtje vogël fillon, zmadhohet, zmadhohet dhe deri shkon në krim. Shkon në prishje raporte shumë të mëdha, shkon në vepra pasaj që të turprojnë për gjithë jetën. Çfarë bën vëllezërit e Jusufit? Ran dakord që të gjithë që ta vrasin atë. Imagjino, ishin fëmijë për pejgamberi, që ishte Jakubi apo Israeli, dhe prap e kishte e hapën zemrën dhe e lanë zilin, cmirën, urrejtjen dhe bën gabimin që kemi folur për Ademin që bëri Kabilin ndaj Abilit. Pra than ta vrasim Jusufin. Se baba jon është dhënë pas Jusufit, po vram Jusufin, ai pasaj do të na doj neve. Da, Jusufi vdes dhe do të harrohet. Më i madhi i tyre, imagjinoni sa kish kishin shkuar, sa më i madhi i tyre e lecoj pak, tha, mos ta vrasim, tha, po ta lem atë që ta marri një karvan edhe të hikit në zhduket nga sytë tonë, mos ta shoj më, mos ta shoj as babaj, dhe pa daj atje të shkoj si robe dhe imbaruar që mos ketë më punë me ne, dhe pastaj raportet tona me babajn afrohen dhe mos ta shoj më një njëri që e urejmë kaj shumë. Pra imagino në çfarë situatet vështirë ato shkun dhe të keqe, sa më i mirë i tyre, po folte për vllajën e vetë edhe thoshte, po se vram kemi bërë gjëtë mirë. Kjo është urrejtja, kjo është smira dhe kjo është zilia që zot ja hapim zemrën asnjëherë, sepse njeriu pastaj bën gabim të madh. Një profet i Zotit që e hedhi në pus pikërisht njerëzit e tij më të dashur. Dhe njeriu të cilit i kishin besuar vëllezërit, pra babaja kishte besuar Jusufin vëllezërve më të rritur, si një amanet. Duhet të dim që ka ndodhur në kalvanin e historisë njerëzore kemi Kurani... parë dhe më parë. Problemi është pikërisht ajo që ju hoxhë përmendët, dhe që unë do doja ta mshoj pak më fort. Mos hapja një dere të këqijash, të cilën jo, ne jo, nuk e mbyllim dot. Nuk e përballon më pastaj. Domethënë fillim e merr kështu, fillon urrëtitjet, fiksohet i diçka me tjetrin, pastaj duke u rritë ke urrëtitje kalon veprime shumë të këqija. Vëllezërit ranë dakord, mos ta vrasim me që njëri ishte kundra se kishin frikë se i tregonte babait, edhe e marrin Jusufin, e i thojnë babait vet Jakubin, sa i nuk e lente me ato, ishte i zgjut Jakubi alayhis salam, po ato filluan me ato mashtrimet, kishin elementin trigë shumë të madhe, duke thënë të vijë ai të lozi me ne të kënaqet, mos e ma vetëm të mbyllur, i mbushën mendin Jusufit nga ana tjetër që të vinte të loste me vëllezërit kur ato dilshin shkretir, dhe i tha Jakubi alayhis salam, sa mos më ngacmoni djalin, se ju do e merrni, do e harroni atë se nuk e doni dhe ka mundësi që ta haj ujku në shkretir. Ato i than duke ia mbush mendjen që neve më qofse e lem Jusufin atëherë ne që kemi të fshinë, ne që kemi taft, ne që kemi të pafuqishëm dhe më në fund do shkon te kaderi në vendin e vet. Pikërisht, që ai momenti dhe i betimit të rrejshëm edhe dalja garant që ata bën. Ne tha vdesim ne edhe Jusufi nuk e gjen asgjë. Edhe Jusufi ishte i kënaqë, ishte në moshë të vogël 10-12 vjeç edhe tha po ikit los me vëllezrit e mëdhej. Ato ishin të mëdhej dhe u nis me ato. E çfarë ndodhi në fillim ato për ta mashtruar sa u largun pak nga shtëpia duke u sjell mirë. Se pastaj Zoti na falt, sa kaloi entel pak Abdu, sa u largu nga sytë e babait. Sytë e babait, Jakubi aty i kishte sytë vetë ke Jusufi, ato filluan ta shtyrin. Filluan ta shajnë. Ai s'po e kuptonte dot, imagjino një fëmijë i vogël. Ato filluan ta maltretojnë. Dikush e shtyrte, dikush e thotë, ti ke patë ëndrrën me yjet? Ti je ai që do bëhesh i madhe, ti s'do kesh kur far krenarie në këtë botë. Edhe fillon ta godasin dhe vllai tani është nisë me loz me vëllezrit e vet, ato ishin më të mëdhej, ato ishin mbrojtje për Jusufin, ato fillon ta maltretojnë, ato filluan duke u sjell keq, dikush u tallte, dikush u ofendonte, dikush e godiste, dikush e shtyrte, binte shkretir dhe mendohet entel që ai thiri o baba, se vetëm ai e donte shumë dhe ai u kujtuat. Ke parasysh kur jeni në situatë vështirë?
tha u baba, dhe flitet që era e ka marrë fjalën dhe i ka shkuar Jakupit. Dhe është trondit. Sa sigur e dëgjova birin tim Jusufin që po më thret, po ndoshta tha më shkriju kështu si vegim. Në fakt kishte qenë vërtet, ai po kërkonte babain, po babai mendonte që ai po loz me fëmijët e tjerë, kurse ato kishin vendosur që ta hidhnin në bunar, ta hidhnin pusin e errët. O gjenderuar pikërisht në këtë moment nis gjithë kalvari i vështirësive të Jusufit. Por ne do t'i zbulojmë këtë kalvar vështirësisë. Vetëm një gjë, të lutem Entel, sepse do dalim edhe të vajzat që kemë me rak, por desha ta mbyllim me këtë që e hodhën lëzërit e vet në pus. Atë ishte mbazdite, dielli po perëndonte. Spatën kurfar shpirti e hodhën që ta gjenden në një karvan kur vinte me marr ujë dhe do e leshin natën aty. Edhe u nisën për shtëpi. Ato kishin belan e vetë se si do t'ia thonin babait çfarë ka ndodhur, se si do e mashtronin dhe se si do e bënin intrigën. Dhe Jusufin e lan aty. E lan vëllezrit e vet, e la errësira natës. E gërsirat e shkretirës ishin afër, nuk e harroi Allahu mallnush. Në kohën që Jusufi ishte poshtë në pusin e errët, natën e errët, fëmijë në moshën 10-12 vjeç, i dërgon Zoti gjithësisë për nder dhe për mirësi dhe duke e ditë çfarë shpirti do kishte ai, Xhebrail e minin. I tha, çfarë i ka thënë? Vetëm i fjali, mos u mërzit Jusuf. Zoti gjithësisë është me ty, vëllezrit që ta bën këtë intrig, Zoti ty do të lartësoj, ato do të vinë drejt teje të poshtruar dhe kur të vinë të poshtruar, ti do t'i njohësh ato, ato s'do kenë mundësi të të njohin ty. Dhe këtu erdhi ndihma e madhe junore. Pikërisht ndihmë që do të vinë ato ta tregojmë në emisionin e radhës, le mos të zbulojmë gjithë kuriozitetin e emisionit të ardhshëm, por vajzat po më thoshin gjatë pushimit, para se të fillonin transmetimin, që kishin një pyetje. Po vajza? Atëherë, a mos vallësh gabim që prindi ta shfaqë dashurinë vetëm për një fëmijë sado i mirë që jetë ai, sado me superlativa që mund të flasësh për të? Po, edhe ashtu është edhe me besim që megjithëse zemra, se zemra është diçka që nuk komandohet. Zemra mund doj një fëmijë për arsye të ndryshme se mund të jetë më i sjellshëm, mund të jetë më i edukuar, por nuk lejohet që atë ta shprehësh. Ne e kemi theksuar dhe në një emision më përpara që pejgamberi dikush i tha i kam bler një dhuratë një fëmijë, a mund t'ja japësh ti se do kënaqet? Pejgamberi tha, ai ke bler të gjithë fëmijëve të njëjtën dhuratë, tha jo. Unë zgatrohem me këtë mëkat. Dhe nuk është mirë që ti ndash fëmijët në mirësi, në dhurata, në përkëdhelje, në afrimitet, në dashurim prindërore. Pastaj se zemra ta anon pak më shumë tek një fëmijë se sa i tjetër për arsye nga më të ndryshmet, kur ti nuk e komandon të zemrën, kjo nuk ka problem. Po drejtësia në familje, pejgamberi ka thonë një shprehje të famshme, tha dujeni dhe mbani drejtësi me fëmijët njësoj, si çdoni që fëmijët e juaj të jenë të drejtë dhe t'ju duan gjithë në të njëjtën mënyrë. Kjo është shumë interesante. Vajza, kishit pyetje tjetër? Po, Alisa. Atëherë, duhet të pyes diçka për ëndrat, a janë të vërteta ato dhe ku mund të referohemi për shpjegimin e tyre? Ëndrat ndahen në tre llojesh. Ëndrat e vërteta që i kemi përmendur si ke Jusufit e Ibrahimit e Merad, alayhis salam, ëndra që njeriu për shembull i mendon gjatë ditës edhe i shfaqen natën, por nuk merren për bazë. Për shembull, keni një prekupim, keni provimet në shkollë. Edhe kur fjeni për shembull, kur jeni fjetur, ju kujtohen matematika, arkitektura, mjekësia, e këto nuk ka ëndër me sinjal. Është i ëndër sepse njeriu ka qenë i prekupuar. Dhe ëndra pastaj që njeriu flen dhe nuk i thot tresuret, kur shkon njeriu për të fjetur, është mirë ti lexoj tresuret e fundit të Kuranit, kul huwallahu felekun nasin dhe ta preki trupin e tij për tu mbrojt. Është i mbrojt nga i madhi Zot, është mirë shkohet me abdes, është mirë përmendet Zoti. Këtu nuk ka vend për shejtanin e mallkum. Po më qofë se njëriu e humë këtë busull, ka mundësi që a i të ndikoj. Për shëmull, i erë pejgamberi vjen njëri për jonë dërë që ishte prekupu. Tha isha fjetur dhe vetja i me ikte për para, pastaj ndaloj, pastaj u shkëput koka, edhe ikte koka para, unë e gjimë isha mbrapa. I desh mesaj për këte dhe pejgamberi busjeshi. Tha shejtani luan me ju në kur jeni fjetur me ëndrat e juja. Kurse ëndrat pastaj që vijnë nga i madhi Zot dhe ato duken të regjistrohen shpirt edhe në zemër. Për komentet pastaj nuk të them dot gjë, po duhet hapen librat e komentuesve të mëdhej dhe mund gjenden aty disa sinjale për ëndrat që shohim. Hoxhë nderuar, edhe këtë emision i erdhi fundi, ne do t'i vazhdojmë të gjitha pyetjet dhe gjitha transmetimet e ëndrave peripecitë që profeti do të kalojë në emisionin e ardhshëm. Për sot ne e startuam Jusufin për ta vazhduar. Miq të dashur, na ndiqni. Të tjera histori, të tjera sprova do ta ndjekin këtë profet. Agjërim të lehtë pranueshëm dhe miru takofshim nesër.